Drejtësia do të jetë sot përballë një tjetër sprove sa i takon betejës me politikën. Donse votuan me 140 vota, dje janë hedhur të gjithë në fytyrë drejtësisë dhe po bëjnë çështë mundur që ajo të mos avancojë më tej. Padyshim dy emrat që e kanë shpallur armike drejtësinë e re janë Sali Berisha dhe Ilir Meta, të dy nën masa sigurie, njëri në arrest shtëpie dhe tjetri në arrest me burg. Por sot do të zhvillohen dy seanca, të cilat do të zbulosin deri diku fatin e të dyve. Berisha ka afro një vit në arrest shtëpie dhe ka ezauruar të gjitha shkallët e gjyqësorit, duke ankimuar masën e tij. Deri më tani nuk ja ka dalë të lehtësoj pozitat dhe ka shkuar deri tek shkalla e fundit, gjykata kushtetuese. Sot në orën 10 do të mbahet seanca në ngarkim të tij. Pak ditë më parë u kërkua edhe largimi nga trupa gjyqësore e antares Marsida Xhaferllari, pasi sipas Berishës, ajo është bashkëjetuesja e deputetit Engeleda Libeaj, i shpallur armik nga Berisha, por kërkesa u refuzua. Sot do të kemi një ballafaqim mes avokatëve të Berishës dhe SPAK dhe duhet të shohim se cili do të jetë vendimi i kushtetueses. Ky vendim është shkalla e fundit dhe më pas Aliu do duhet të presë nga balkoni çdo veprim të SPAK. E vetmja e drejtë që i lind tani është të shkojë në Strasburg. Berisha çfarë nuk ka thënë për antarët e kushtetueses, duke kërcënuar disa herë kryetaren e gjykatës. Sot gjykata do të jetë në test përballë presioneve të politikës, në të njëjtën orë me Berishën. Në gjykatën e apelit të posaçëm do të paraqitet ish presidenti Ilir Meta. Edhe ky i fundit, njësoj si Saliu, kërkon ndryshimin e masës së sigurisë, vetëm se Meta sapo e ka nisur rrugën e gjatë të betejave gjyqësore. Shkalla e parë la atë në arrest me burg dhe Meta ka ankimuar vendimin duke kërkuar mas më të butë. Si Berisha edhe Meta, çfarë nuk kanë thënë për gjyqësorin dhe prokurorin? Edhe ky gjyq është një test në betejën e fortë që ka nisur mes politikës dhe drejtësisë.